Natyrisht që vëmendjen të gjithëve në fakt në Këshillin e Sigurimit atje ku ky këshill është drejtuar nga kryeminist Rama, por që pati debate të forta mes delegacionit ruse dhe vetë kryeministit Rama, i cili në fakt duket se ishte i prerë ndaj delegacionit rus, pasi ky i fundit ka kërkuar dhe ka ngritur si problematik faktin e pjesëmarrjes së zotit Zelenski në këshill dhe marrjen e fjalës së këtij të fundit përpara anëtarëve të tjerë të këshillit. Si e pat pikë së parë qëndrimin e kryeministit Rama atje në raport me delegacionin rus dhe çfarë solli kjo pastaj për Shqipërinë? Nëse ka sjell gjithmonë. Sinqerisht dëgjoj shumë, e kam komentuar, dua vërtet ta relativizoj edhe nëse kam një shiu që t'jap dhe shqiptarëve është që relativizoni nuk është fare lajm, fare. Fare sepse për shumë arsye e para të kapim këtë gjë thjesht. Shqipëria sot është në Këshillin e Sigurimit, pikërisht sepse të donte SBA-n. SBA-ja është partnerin, SBA-ja edhe një herë. Tu duhet parë më shumë suksesi që SBA-t mbështetet tek Shqipëria, se çta Rama dhe Rusisë, sepse çdo gjë thonë se Rama është thënë me urdhër ose me lejim, me autorizim të amerikanëve. Dhe pyetja që shtrohet, imagjinoni që në këtë moment të luftës Rusi-Ukrainë, në këtë moment ku Shqipëria kryeson Këshillin e Sigurimit, që Rama mos ishte kryeministër, por të ketë qenë e zënë Berisha apo Basha apo Meta. A mendoni ju se dhe ata nuk do të kishin performuar njësoj si Rama? Pra nuk ka asgjë të veçantë, ku ke sot një garanci nga fuqia më e madhe në botë, që të thotë vazhdo pasi kompleks dhe rezistoi ose provokoje ambasadorin rus. Ku është problemi? Plus pasaj shtoi aftësin vetjake që ka Rama për oratori ose për provokime, për nuk është në i lajmë i math, nuk është përbëhen skena dhe më thëmë mosarim në kone e verhojgjës, në kone kultit i individit, kur dhe njëherë ajo arti shqiptar e qoj të djej kur ato tablot që bëheshin për Enver Hoxhën në Kongresin të ditë partive, apo libri dimri math. Zoti Burimi, kjo nuk është një gjëre, ama kjo të rojë që vëmëndjën e medjave ndërkomtare të cilët kanë përfolur dhe shumë përfolur qëndrimin e kryeministit Rama, mënyrën se si ai ka debatuar dhe diskutuar me delegacionin rus. Kështu që kjo mund të ishte diçka e re për ne, po duket se ishte diçka e re edhe për medjat ndërkomtare. Jam dakord, unë ndodhem në botën ndërkomtare, ju flas nga Parisi. Sinqerisht, tu është një anonimat komplet, jam gazetar. I vetë një emision që fletë për Ukrajinën është do darkë në kanalin LCI, është i vetë mi, dhe është i vetë mi që foli për të, e pash live, që në orën një me darkës, dhe atë e me ton të qeshur, dhe bides asë nuk e përmëndën emrin e Edi Ramës. Dhe më thënë, edhe ta ku e dhanë një ton humoristik. Sinqerisht, nuk ka asë dhe një gjithë, nuk është është... Gjdo vit në Këshillin e Sigurimit ka gjëra të tilla, nuk më thonë edhe një ku që e veçanta, çfarë që e aty? Për mua që më e rëndësishme që i tha Rama në Beograd, fillimisht i kujtohet Vučićit, kur shkoi për të parë në Beograd, që Kosova nuk është e bij, Kosova është palavrë, do të parë në realitet, ishte shumë e rëndësishme si që i tha Rusisë. Nëse pas e mbrapa, atë që i tha në Beograd në fillim fare, e haroi, dhe më nuk e provokonte në Beogradin. Plus që atë që tha Rama, përveç kësaj, ishte që të lejohesh kalimi i grurit, a kujtohet? Edhe në patë darkë, Polonia i fut një thikë të madhe sakrahu në kuriz, në shpinë Ukrainës, pikërisht për grurin. Dhe patë dy momente kja e Ramës. Momenti qesharak, momenti pra komedian, i provokimit të ndërsjellët, kur Rusi i thot pse sol e nuk është antar i Këshillit të Sigurimit për Zelenskin, dhe Rama i thot dhe sjell kur ju mos luftoni, okay, një etik, kjo s'do hyjë në Guinness-in e rekordeve. Po ke një moment të dytë, kur Rama kërkon pikërisht Rusisë që mos o bllokoj grurin Ukrainës, dhe çfarë ndodh pas darkë? Skandal botror. Polonia bllokon grurin rus, grurin Ukrainës. Dhe Polonia hynë në një shërë diplomatik, Polonia deklaron po atë darkë sa përmbaron të Rama Kalimin, Polonia deklaron që nuk do të ndihmoj më ushtarakisht Ukrajinën. Pra dhe njërë,
vjen gjatë një kontekst, nuk ka. Okej, ta marrim në një këndvështrim tjetër. Solli diçka të mirë drejtimi i këtij këshillësim gurimit nga kryeministri Rama për Shqipërinë. Një mjen solli kuptimin që të paktën shef një kryeministër shqiptar që ditë shprehet që nuk është i veshur në mënyrë të habitshme si një indian, një afrikan, që është normal, që po, por këtë ne kishim me Ferit Hoxhën, që është një ambasador më të mirë, jo Shqipërisë, por edhe në rangun botror, është vështirë të jesh një ambasador të kalibrit të Ferit Hoxhës, që e kishin përmirësuar edhe imazhin nga tyre, nuk është se prisin Ramën. Po edhe një herë mos harroni që mos shiqen Rama, amerikanët do të jenë mbështetur për të njëjtin operacion komunikimi, ose ke Berisha, ose ke Basha, ose ke Meta, po marr të tremra, se të tremra janë sot, bas Ramës, më të njohur në Shqipëri. Megjithatë, ne nuk mund ta mohojmë që kryeministri Rama ka patur gjithmonë një peshë në takimet me ndërkombëtarët dhe ka qenë gjithmonë kontravers në atë që ka thënë pa më të voglin kompleks në raport edhe me ata që kanë qenë kritik ndaj tij edhe qeverisë që drejton, edhe për çështjet e tjera të rëndësishme. Shumë bukur, por ama u shoh performancën. Unë shoh sot që dy arritjet më të mëdha të kombëtare për Shqipërinë që janë, është urtimi që kemi pa viza, i duket gjë kollajshme, po kosovarët e kanë. Kjo u arrit nën epokën e Berishës, është dhe antarësimi në NATO, që i merr një vlerë të jashtëzakonshme sot, dhe kjo u arrit nën epokën e Berishës. Atëherë, unë shoh çfarë i ka sjellë Shqipërisë pikërisht kjo performancë e Ramës në botën e jashtme, çfarë i ka sjellë? Do t'i sjell diçka në të ardhmen? Se deri tani nuk ka sjell, po do t'i sjell diçka konkrete? 10 vjet, dhe njëherë sot, 10 vjet sot mbrapa. Unë sot, Shqipëria vazhdon ende sot, jeton mbi dy diploma, pra udhtim pa viza dhe NATO-e, të fituara nga Berisha. Mos më intereson të bësh gam, të kesh komunikacion të klasësh bukur. Duhet rezultat. Dhe toni blerë plisë të bukur, po. Ku është toni blerë? Ku është e mandë? Çfarë imazhi ka lënë? Bëni një sondazh në Britaninë e Madhe, tani bler nga më të urryrit në opinionin publik. Kështu që dhe një herë, unë duhet të atë që bën, jo atë që flet. Dhe unë sot çam ka bërë Rama, Rama ja ka dhënë portin e Durrësit një shteti si Emiratet që ai mësoi unë mbronte, mbante, nuk dozonte atë atë që u dozua tani që u dha Spanjës, Josifin apo jo, i cili ditë se kishe qenë kryetar në qeverinë Rama, që ka bërë Rama? Pra, merret me Dubai, e që merret? Merret me, do të bëndë amnistin fiskale për parat e pisa që vinë jashtë, me Evropën u hapë negociatë e së hapër akoma, u të hapëshin në dorë, jemi akoma në një moment screening, dhe në Evropa i s'ka një së masë gjithë po parënëm sot botërisht që gjithë se bëhet zjerim bëhet për shkak të luftës në Ukrainë, më thoni mua sot një merit personalit të Ramës në arenën e kombëtare. Më leo ta bëj dhe pyetje në fundit në lidhje me këtë çështje. Open Balkani po shikë një dështim. Vazhdo, po. Ju po thoni që qëndrimi i kryeministrit Rama në Këshillin e Sigurimit ka ardhur si pasojë mbështetjes madhe që Shqipëria ka nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nëse nuk do ta kishte këtë mbështetje, kryeministri Rama nuk do të mund ta mbante kurrë një qëndrim të tillë? Jo. Si... Okej, okay, po. Kjo skenari çfarë është në zhbërë amerikanët, por dhe drejtimi vet i Këshillit të Sigurimit nga Shqipëria është vepër e SBA-ve. Që të gjonte një herë besimin që ka shëbat kënë edhe. Dhe në të moment, po t'i vini gjërat mirë, në të moment kush që në OKB, që zonja Katare ambasadore. Në momentin që Shqipëria bëhet kryetar të sigurimit, që atë ambasadori më me këtë përvojë që tarë që kemi, që është Ferit Hoxha. Që është Ferit Hoxha dhe që a i shkoj në shëba. Dhe me thënë që Amerikanët e donin që Shqipëria pikërisht në të periudhë te për të vështirë të mërëndëkomtare me agresionin rusë në Ukrajinë, Amerikanët unë bështetën të këtë vëndyjnë. Po e së Rama. Si se jemi Shqiptarët e Shqipër Amerikanët, dhe jemi është ku gjotë kështë e qënë në të post, sigurisht, edhe Sali Berisha ku ishte, a e mba një mëndë. I trajtuan si burë shtetit. Në momentin më të vështirë të Berishës, pas piramideve financiare, pas gërdecit, që i momenti i katër vrasin në bulevard, në thonë me të Amerikanët e shpallën burë shtetit, e kujtohesh.
Tani ka dhe një pyetje. Pra kjo mbështetje amerikane nuk varet nga kryeministri, varet pikërisht sepse është popull shqiptar dhe një herë me simpati reale, të sinqertë, bën që amerikanët kanë besim këneve. E keni dëgjuar besoj zotin Berisha sot që e ka etiketuar si diktator mënyrën se si ka drejtuar Këshillin e Sigurimit kryeministri. Jeni të njëjtit mendim? Diktator është rënd, por kjo fjalësh ndjen në kontekstin se Berisha thon ndryshe. Goneti edhe Kadafi drejtonte, po nuk tregon se Kadafi ishte burimi. Të bën ai të paralel bën, ashtu siç bën paralelun, kur them që Kurama thotë që shikoni, turizmi është zhvilluar shumë, sukses për neve, mirënjohje, zhvillim, demokraci, jo. Edhe në Tunizi ke shumë turista, por nuk është vend demokratik. Edhe në Bregun e Fildisht ke shumë. Mos e ngatrojmë gjërat. Këtë do të thoshë Berisha, nëse më lejoni t'ia përkthej mendimin. Po jo se thashë diktator, sa që diktatorët kanë kryesuar kështu sigurimin me sukses. Po kjo si bën ata demokrat. Dakor, flasim pak për Partinë Demokratike, partinë me cilën karakterizohet nga shumë probleme dhe debate, si ato që ne i shikojmë shpesh brenda radhëve të kësaj forcë politike, si Partia Demokratike Zyrtare dhe po ashtu Partia Demokratike Grupimi që drejtohet nga zoti Berisha, nga zoti Bardhi. Ka patur debate të njëpasnjëshme qoftë edhe në parlament, për krahun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, derisa nënkryetarja e parlamentit ka theksuar se kryetar grupi do të jetë zoti Bardhi. Ka patur një interesim të shtuar të News 24 dhe Balkan Webit për qëndrimin se si ambasada e Shtetit Bashkuar do të mbante në lidhje me këtë çështje, ku sigurisht ata na kanë dhënë një përgjigje dhe kanë thënë se ne nuk jemi ata që emërojmë kreun e grupit parlamentar, por që sigurisht qëndrimi ynë vjen të jetë i njëjtë në raport me non gratat e shpallura. Si keni parë këtë qëndrim të ambasadës amerikane? E kam parë si një qëndrim, si thuash, i sforcuar, sepse me siguri ata janë pyetur. Po të që një qëndrim natural, natyror, amerikanët do të kishin reaguar që në momentin, që bën 2 javë, 3 javë, kur u dekretua alianca Bardhi Berisha, që bën rendin e parë, kujtohet. Duhet kishte patur një reagim nga ambasada, po thoni ju? A qëtë moment? Ata heshtën. Po, ambasada e ka përjashtuar, ne nuk përfshihemi në çështjet të brendshme të Partisë Demokratike dhe në mënyrën se si zgjidhet kreu grupit, kush është kreu i grupit? Shikoni, ata në gushtin e 2021-it, a thanë qartë që nuk duan të shohin Berishën në grupin parlamentar të PD-s. Ata e kanë thënë, dhe tani e kanë thënë, dhe dje pas interesimit News 24-s. Po pra, kur duan të thonë, e thonë, po kësa herë ata nuk e thonë, e thanë natyrisht, edhe shpesh e kanë thënë që edhe mbas asaj, kur i dha Libeja etj etj, shpesh kanë thënë që ne edhe njohim ose Bashën ose Libejën e bënin. Kësa herë më bëri përshtypje para 2 javësh, kur Basha, Bardhi u lidh me Berishën, mu duke habiçëm, heshte amerikanëve është hera parë. E thash me siguri, thash unë amerikanët do pasojnë një presion nga Basha, sepse Basha të amerikanëve, po nuk lëvizet juve të më jepni pak shtys, shqiptarët do kujtojnë se Bardhi ka atë miratimin tuaj. Prandaj më duket i sforcuar për qëndrimin amerikan me pak bonesë, sepse me siguri që Basha e kërkuar të prononcohen. Dhe në të rast amerikanët çfarë bëjnë? Bëjnë këtë deklaratë që është pak e sforcuar dhe pak në kontradikt. Pjesa e parë e deklaratës, ne si amerikanë nuk ndërhyjmë në punën e Bashkëpartisë. Ah, faleminderit, më në fund. Se më para thoni mos hani bar. Dhe pjesa e dytë, çfarë thon? Para ma, neve i përmbajemi, dhe me thënë, faktit që kemi lidhje me non-gratën, edhe po ashtu, edhe nuk kemi dakord, ose nuk inkurajon, gjë person që mund të angazhohet me non-gratën, pra dhe është një mesaj për Bardhin. Pra dhe njëherë, dhe me i karën të rëdhën sot, se midis Bardhit dhe Bashës, ata preferojnë Bashën. Kjo duhet kuptuar. Do të ndikojë kjo në marrëdhëniet me zotin Bardhi dhe zotin Berisha? Do të thotë zoti Bardhi do të mendohet 2 herë tani më për të bërë atë që kërkojnë të bëjnë nesër, qoftë edhe për të ringritur Partinë Demokratike ose për dalë në një parti të re, ku duke se zoti Berisha vjen tjetër aty pa u tërhequr. Po pse? Pse Bardhi sot nuk ka as probleme amerikanët. E para, do ç'o mund ndodhin shumë gjëra mbas vitesh, mbas Berisha nuk jeton më. Mbas Berisha është i smur. Mbas Berisha pse? Tani nuk po shohim as larg, po flasim për ndonjë. Jo, asnjëse mendon të luftën në Ukrainë, asnjëse mendon. Jo, mendon, duhet menduar gjithçka.
Asnjë sot në Shqipëri nuk e mendon që Trumpi mund të fitojë. Neve në Francë e mendojmë, pa dhe imi të traumatizuar. Në Francë e mendojmë, po fitojë Trumpi, imagjinoj që mundohet apo. Mund të fitë fare NATO, fare aleancë, sepse ai mund të bëjë një aleancë pikërisht me Putinin dhe është jashtë lojërat tona. Gjithçka duhet parë gjitha skenaret. Në këto skenare bardhë isha mendon, duhet të vazhdojë në rrugën që ka nisur, pse do të kthehet mbrapa? Ku çkem? Brava e skretut. O thot ai bardhë thot un qendrimet e mia nuk i hedh poshtë. Un sjam me Berishën kuptimin që ai në moment se çfarë tha që ai vetë nuk heqi dorë nga, domun nuk ai konceptimi i nongratës, por ama bardhë thot që nuk po ashtu nuk miraton veprimet e Bashës. Pra, në këtë mes bardhi zgjedh një mes më të artë që askush nuk mund ta kritikojë, që unë bëhem me pjesën më të madhe të elektoratit. Ku është sot pjesa më e madhe e elektoratit blu? Është tek grupi i Berishës. Ku është e keqja? Dakor. Prandaj një deklarat komplet e sforcuar amerikanëve, sepse amerikanët, prandaj ata japin sot një mbështetje Bashës, po japin një mbështetje një si thua është një generali të ushtrisë së vdekur, si Basha që nuk ka ushtar mbrapa, mund t'i ketë nese, por sot Basha nuk ka trupa. Por nuk kishin parë amerikanët që mbështesin njerëz që nuk kanë trupa. Në Afganistan mbështesin një president korruptuar që s'ka trupa, në Markazi mbështesin deri në fund Djukanovićin që ka qenë korruptuar se banatitët më mirë preferuan të betonin një dikush tjetër, nuk kishin parë amerikanët. Po sot në Shqipëri kjo është realitet. Non grata i amerikanëve sot ka masa më të madhe të pjesës blu. Dhe pastaj, gjithë për non gratën, dhe i përbëjnë që pak shumë, unë gjithë mos e kuptoj për non gratën. Unë se kuptoj Amerikanët mënyrën se si sa ta poshtorojnë me të non gratë drejtësi shqiptare. Të së bënë dy vjetë. Në qoftë të se ka element non gratër, pëse drejtësi shqiptare nuk bepronë? Pëse nuk të thetë e Berishën? Pra ose është një drejtësi e pa aftë, asë kush nuk e beson, ose është një drejtësi në urat e Berishës, asë kush nuk e beson, ose drejtësi shqiptare, me të vërtet, mendon që non grata nuk është e merituar. Ky është arsyetimi më i thjeshtë. Unë pyes drejtësinë tonë, këna ka thënë që ka bënë drejtësinë në Shqipëri, Amerika. Unë pyes drejtësinë, keni gjë për Berishën? S'pas kam gjë. Mëse duket pas kam diçka për shkëtim Berishën. Për Berishën s'pas kam. Atë pse ishte kot non grata? Ne si gjetar të të pyet drejtë neve. Ku besojnë sot? Si gjetar të besoj ekzekutivin amerikan non grata, apo besoj drejtësinë e vendit tim, që amerikanët më thon besojë. Drejtësia nuk e thotë Berishën, do të thotë që drejtësia ka 2 vjet që nuk është e bindur nga ngrata e SBA-ve. Don takt, nuk kam debat. Dakor. E fundit çështje për cilën do doja të diskutonim, edhe pse me gjithë këto statuset e quajmë kështu ose me këtë statusin non grata që i pëshon zotit Berisha, duket se ai dhe grupimi që drejton i Bashkuar dhe zoti Bardhi po ashtu janë vënë në lëvizje dhe janë duke çdo ditë prodhojnë një lajm të ri, çdo ditë janë në kryet mediave për të diskutuar sikundër ai lajmi që kemi transmetuar ditën e sot me 45 deputetë opozitës kanë depozituar një kërkesë në kuvend për ngritjen e Komisionit Hetimor Parlamentar për hetimin e rrjedhjes së të dhënave nga sistemi TIMSS. Si e keni parë këtë nismë? Po çka ka të veçantë? Sa nisma ka ndërmarrë këtë për korrupsion, për atë rezolutën për Kosovën, për gjithçka pa çka fuqi e kanë. Ju shikoni sot në Shqipëri, ku një pushtet ka të gjitha levat e pushtetit, nuk ke hapësirë veprimi. Dhe unë nuk jam për komision, unë vetë nga anë intelektuale, nga anë morale dhe juridike, nuk u besoj komisionin hetimor. Unë u besoj drejtësisë. Qëse janë aktet e rënda, ti paguani drejtësi. Deputetët e paguajnë për të bërë ligje, për të bërë opozitë, për të bërë rrethonë, për të bërë një vizion. Qëse ka vepra penale, siç është sot me Mac Gonigal, sigurisht që Kongresi Amerikan kërkon një hetim, por kjo drejtësi që jeton, pse do të bësh dy hetime? Që se ka patur rrjedhje, është akti i rëndë, deputetit të shkoj të bëj i denoncim në prokurori, edhe po nuk levizi prokuroria, deputetit shkoj të bëdhe grejt bilës para prokurorisë. Punë i besoj më shumë prokurori, se ka më shumë mete investiguese se sa një deputetit. Pra, për mua dhe kjo është një temë jo shumë nësishme. Dekord, faleminderit zoti Burimi për këtë bisedë drejt për së drejti. Kënaqësi gjithmonë. Po ashtu.
Mirë kemi ardhur në fund të rubrikës Opinion, qëndroni me News 24. Faleminderit që na ndoqët.